Skuadra e Makedonia Gjorqe Petrovic, Struga, Trimlum dhe Silexit jam gjusme finalistat në edicionin e si vjetëm të kupës e maqedonis në futbol. Qëtë tre skuadrat siguruan biletën e gjusme finales për mes e ekzekutimit të penaltive pasi që për e qerek finales në kohën e regull të mbyll pa fitues. Makedonia Gjorqe Petrovi, përgatit një befasit të madhe, duke eliminuar skuadrën e fëtëshkupi, ndërsa struga trimlum, eliminoj kampionin aktual skuadrën e shkëndis në Tetov, po ashtu pas ekzekutimit të penaltive. Ndërkohë, sfida në Kratov në mes të sileksit dhe bregalnicës, unë bjull me barazim një me një, ndërsa nga pika e barë më e suksesh me skuadra vendase. Kujtojmë se sfida e çelëk finales në mes Pelisterit dhe Vardarit nuk u zhvillua, pasi që terreni në stadiumin Tumbe Kafe ishte mbuluar me borë. Në pajtim me të dy ekipet, kjo përballje do të zhvillohet më 14 dhjetor.